شبت كالريح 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 قوية شبت كالنار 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 آج سکابات میرا کور اینو کن جنر کور. دو بسیار پم فتاره. پم گو فتاره کات میرا. کن نماز. میت نماز. نماز چرتی میر. سکال نماز سکال جنر. ویپرات یم ترلای. ویپرات دموز داشم. کورسی کاش ات ویپرات سرش مسلمان. ویپرات ابلیگومه. Obligative, farz, kush i ka ato ka besim, kush i ka ato është gjinaqar, por së është kafir, e veprat cilat, nëse mundet me kryr, obi i kryr, ka se va për to, na file, nëse së mundet me kryr, s'ka gjina. Pre veprave që jenë domosdoshme i pas robi, është namazi, i vetmi. Ai që ka namaz, Fal namaz është musliman. Ai që s'fal namaz nuk është musliman, është kafir. Sa duhet të bëjnë qira punë, mira. Ja unë bjo pa to e bëj sadoke, një moja tina, tina këto s'djenë kur në është. Ai që s'ka namaz, ai që s'falet namaz, ai është kafir. Se këtë namazë është vepra vetme, e domës doshme, por më konë feja prezentit e persone. Ashtë që s'ka namaz, s'mundet me një gjennet. Jo këptu. Ai që ka namaz, e falë namazin, regullisht, po ka gjynohë, atë qera veprat mira s'ka. Namazin e ka. Të mira qera vepra nuk ka, atër e kjojnë hinë gjennet. Për shkak se ato që është dëmaz dëshme e ka. Ato tjera që në konë obligative, po që në konë paqarën dëmaz dëshme për iman, nuk i ka. Për ato është në kërsnimin e Allah. Ditën e kiametit, Allah me dështë e dëna, Përkësisht, kur ta kryin dënimin e qëtë në gjennet, se ka pos imon, ka pos namaz, ose Allah subhanu tala është falë si madhë, ja falë krejt. Me do është Allah subhanu tala të falë krejt, krejt gjënot që e gjëmot të falë, kush ka mund, kush mund të pithonë Allah pëse pja falë. E vebrat e tjera që jenë të mira, se një të përshemull me agjëru të honëve, të tenjteve e tjera, me donë sadaka, kush mund të me donë e ka për veti mirë. Që s'ka mërësi me bërë, s'ka dhe njëta, Allah. Allah, adëm.